Në zyrën e portalit të lajmeve Dokuz Etaber në Stambol, përpilohen raportimet e fundit të lajmeve nga gazetar, profesionist dhe qytetar. Faqja e lajmeve mbështetet në mediat sociale të cilat janë bërë platforma kryesore për raportimet e pavarura në Turqi. 90% of the whole 90% e gjithë aparatit mediatik në Turqi është nën kontroll të shtetit, të qeverisë. Nuk ka më pavarësi të shtypit në Turqi. Është një aparat i qeverisë kundër shoqërisë. Pra njerëzit mund të ndjekin lajmet besueshme vetëm përmes mediave sociale. Grupi i gazetarët pa kufi me bazë në Paris këtë muaj renditi Turqi në vendin e 153 përsa i përket lirisë së medias. Megjithatë, qeveria turke kërkon të zgjeroj kontrollin e saj tek mediat në internet, duke u bërë presion platformave të medjave sociale që të hapin zyra në Turqi. Kjo i vendos kompanitë që operojnë në vend nën juridiksionin turk, me kontrole që Ankaraja pretendon se janë të ngjashme me ato të vendeve të tjera evropiane. Mbrojtësit e lirisë së shtypit shohin disa ngjashmëri me legjislacionin që po shqyrtohet në Evropë, por vënë në dyshim mënyrën se si Turqia do të zbatojë kufizimet. Përveç paralajmërimeve, gjobave financiare dhe ndalimeve të reklamave, qeveria do të vendosë një ndalim të kufizimit të fuqisë të transmetimit. Qeveria do të ulte shpejtësinë e serverave të atyre medjave sociale që nuk zbatojnë ligjin turk. Kompanitë Twitter, Google, Facebook, TikTok dhe të tjera kanë hapur zyra në Stambol, duke përmbushur kështu një afat të prillit. Twitter i thot se Turqia paraqet më shumë kërkesa për të hequr postime dhe përdorues, por deri tani kompania ka përmbushur vetëm disa prej tyre. Megjithatë, portalet e lajmeve si Dokuz Etaber janë të shqetësuara se këto platforma të medjave sociale do të bëhen më të bindura ndaj autoriteteve turke. Nëse këto kompani të medjave sociale bën një mjet për të rritur shtypje në Turqi, atëre kjo do tjetë një sfide dhe më e madhe për ne, dhe kjo është qëtësimi më i madhë që kemi për momentin. Disa platforma të medjave sociale kanë publikuar deklarata ku thonë se do të qëndrojnë të përkushtuara nda lirisë shprejes. Ndërko, Dokuz Etaber po zgjeron operacionet e saj për para zgjedhjeve të parakoshme në Turqi. Ky portal dhe të tjerë shpresojnë që platformat e medjave sociale të mbeten të lira dhe të pa censuruara.